4 persona mbeten të plagosur pas përplasjes së dy automjeteve në superstradën Lezhë-Laç. Aksidenti ndodhi rreth orës 22 të mbrëmjes së të premtes në afërsi të kryqëzimit të Treshit. Automjetet u përplasen kokë me kokë me njëra tjetrën e përpasoi mbeten të plagosur dy drejtuesit, një grua që ishte pasagjer dhe një fëmijë. Ato u dërguan me urgjencë në spitalin rajonal të Lezhës, nga ku mësohet se ndodhen nën kujdesin e bluzave të bardha jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë policia, e cila mbriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, i cili paraprakisht mendohet të ketë ndodhur nga parakalimi i gabuar i njërit prej automjeteve. Ky ishte aksidenti i dytë që ndodhi gjatë të premtes në rrugët e qarkut të Lezhës, pasi edhe në orët e para të mëngjesit një automjet përplasi për vdekje një këmbësor pranë mbikalimit të patokut.